Përshëndetje të nderuar. Sonte këto dua t'ja bëj një analizë politikës dhe jetës amerikane nga brenda për të parë dhe për të mësuar një ndodhi e cila i erdhi Amerikës si një tërmet, i cili ka shkërmoq traditën politike të deritanishme të vendosur për dekada. Një ngjarje e madhe pra ndodhi në Amerikën e ditëve të fundit, ngjarje kjo e cila paralajmëroi ardhjen dhe lindjen e një ndërgjegjeje të re, rinore, që e sheh lirin pa përjashtim, drejtsin pa gjeografi dhe qytetarin pa marrë parasysh ngjyrën, racën apo fenë e njerëzve të cilët i përkasin Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E kam thënë edhe më parë se shekulli 20 ishte shekulli i fuqisë amerikane. Këtë askush nuk mund ta kontestoj. Por se shekulli i 21, ky në të cilin tani po jetojmë, duket se është gati të jetë shekulli i një ndërgjegjeje të re amerikane. Ndërgjegje kjo e brezave të rinj që nuk kanë frikë nga e vërteta, as të thonë dhe as të veprojnë në drejtim të saj. Edhe nëse kjo e vërtet të rondit vetë themelet e mitit mbi të cilët është ndërtuar perandoria amerikane. Amerika e re tani e tutje po shkruhet jo me shkronja të kushtetutave, por pikërisht në sheshet publike të qyteteve të mëdha, të mesme dhe të vogla amerikane. Aty po farkëtohen narrativa të reja dhe po zgjohet një ndërgjegje e gjallë, një ndërgjegje e cila po lëkund tradicionin amerikan, i akomoduar, i udhëhequr dhe i përdorur nga shtresa të ndryshme për më shumë se 80 vitet e kaluara. Pra, fjala është për lindjen e një brezi, i brezit të Zahran Mamdanit, brez ky, i cili nuk pret të ardhmen që t'ja shkruajnë të tjerët me letra dhe lapsa në duar mbi tavolinat e tyre vendimmarrëse, por që dëshiron ta shkruaj vetë. Shkronjë për shkronje, germ për germe, vlerë pas vlere, dhe për t'i thënë botës se madhështia amerikane nuk do të qëndroj në monopolin e pushtetit të klasës së bardhë, as në monopolin e pushtetit të parave dhe të medjave të mbështetura nga forcat të fshehura, të cilat veprojnë në nëntokën amerikane. Por, për të gjithë këtyre, do të pozicionohet në duart, zemrat, shpirtat dhe aktivitetet e bijve të saj, bijve të Amerikës, në brezat e rinj të emigrantëve, për të ndërtuar një mendim dhe një praktik, për të ndërtuar një aftësi të Amerikës së re, që të jetë e drejtë, e ndershme dhe humane, ashtu siç pretendohet për vite të tëra në kushtetut dhe në diskurset politike të njerëzve udhëheqës të Amerikës. Kështu, miq, e bëra këtë hyrje për të përshkruar ngjarjen e cila i erdhi si një tërmet shkërmoqës i traditës së deritanishme amerikane. Dua të them se askush nuk ka pritur se në nëntor të vitit 2025, para pak ditëve, New-Yorkasit do të votojnë për Zahran Mamdanin, një Amerikan i ri me trashëgimi kulturore, familjare, ugandase, indiane dhe muslimane, për të bërë kryetar i një bashkie
i qytetit që shërben si një laborator politik dhe kulturor për gjithë Amerikën. Ajo që ndodhi në Amerikë nuk ishte thjesht një fitore e zakont zgjedhore, por ishte një tërmet simbolik që edhe njëre po them, tronditi themelet e vetëdijes së deritanishme amerikane, që një i ri nga margjinat kulturore dhe shoqërore të ngrihej në majën e pushtetit, në zemër të perandorisë mediatike dhe ekonomike, dënë të thot një ekuacion i ri mbi ekuacionet e vjetruara të deritanishme, mbi të cilën po ndërtohet Amerika dhe po fillon të shembët e kaluara nga brenda saj. Se apo dëshmojmë një moment të jashtëzakonshëm në historinë amerikane, apo një ndërrim brezash që po riformason vetë strukturën e pushtetit brenda Amerikës, do të shohim në vitet në vazhdim. Tjetra, se a e përfaqëson Mamdani, ose se a është Mamdani një përfaqësim i një individi me karakteristika të caktuara dhe të dallueshme prej të tjerëve, apo është një fenomen që pasqyron një epokë të re, edhe këtë do të shohim në të ardhmen. Unë mendoj se suksesi i këtij brezi të ri, i njerëzve të brezit të Zahran Mamdanit, varet shumë nga fuqia kundërshtuese e cila do t'i përdor të gjitha mjetet e disponueshme për t'ja prerë rrugën kësaj fryme të re e cila sapo ka mugulluar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Skena në shikim të parë dukej se ishte një vot për një Amerikë të ndryshme, një Amerikë që nuk qeveriset më vetëm nga parimi i mundësisë, fuqisë dhe aftësisë individuale, por pikërisht nga parimi i drejtësisë së përbashkët të gjithëve, pa marrë parasysh ngjyrën e lëkurës, racën, prejardhjen e tyre, emigrant apo jo, dhe pa marrë parasysh se cilës fe i takojnë. Kombi Amerikan, elita e bardhë e të cilit monopolizoi vendimarrjen për dekadat të tëra, ndoshta për më shumë se një shekull, tani më po përballet me një brez që jo vetëm ka protestuar në rrugë, por ka vendosur gjithashtu të kaloj pragun e institucioneve të qeverisjes për të ripërcaktuar kuptimin e pushtetit dhe qytetarisë që nga rrënjët më të thella të saj. Një brez i ri, i cili po vepron në margjinat, por edhe në qendrën e veprimit politik tani tutjeshme të Amerikës. Kush është ky brez, pas së cilit apo nga i cili na erdhi Zahran Mamdani? A është një brez biologjikisht i ri, apo një brez intelektual, i lindur nga mitra e disfatës së ideologjisë së mposhtur të deritanishme? Apo, se çfarë do të ndodh me këtë, thash edhe njerë, varet shumë nga fuqia e cila do t'i përdor mjetet e disponueshme, mediat, paran, propagandën, herher edhe shantazhet dhe kërcënimet vetëm e vetëm për t'ja ndërprerë rrugën këtij brezi. Unë mendoj se çështja është shumë më e thellë se sa një ndryshim thjesht i moshave të njerëzve në Amerikë. Jemi dëshmitar të një transformimi në strukturën ekzistenciale të vetëdijes amerikane. Se për çfarë e kam fjalën,
ju lutem një koncentrim të duhur në minutat në vazhdim. Një brez në Amerikë ka lindur që nuk u formua në një epokë sigurie, por më tepër në një epokë ekspozimi të sigurisë si mjet justifikimi për shtypjen dhe për luftën. U rrit në skepticizëm më shumë se sa mbi besimin në institucionet shtetërore të Amerikës. Krizat e mëdha në të cilat kaloi qytetari, qytetaria, politika dhe Amerika në përgjithësi kanë formësuar vetëdijen e këtij brezi të tanishëm. 11 shtatori i vitit 2001 dhe pasojat e tij, ku mësoi ky brez se siguria mund të përdoret për të justifikuar luftën. Pas kësaj, lufta apo kriza e vitit 2008, e cila zbuloi se ëndra amerikane nuk është një premtim i përbashkët, i drejtë dhe i barabartë për të gjithë, por më tepër një marrëveshje e mbyllur, e fshehur dhe e nënshkruar në dhoma të errta midis kapitalit dhe politikës. Pastaj erdhi dhuna policore kundër njerëzve me ngjyrë dhe kundër emigrantëve nga e gjithë bota, e cila nxiti atë lëvizjen Black Lives Matter, duke zbuluar se barazia ligjore nuk është e njëjtë me barazinë reale e cila prekej për çdo ditë në rrugët e Amerikës. Së fundmi dhe më e rëndësishmja, erdhi ngjarja e Gazës, momenti më i thellë i ekspozimit moral të njeriut të Amerikës, kur brezi i ri, së bashku me segmente të tjera të shoqërisë, dëshmoi kontradiktën e hapur midis diskursit të lirisë së promovuar nga Amerika dhe praktikave të vrasjes dhe gjenocidit të kryera në mbështetje pikërisht të këtyre elitave sunduese amerikane, të cilët nga njëra anë promovonin demokracinë, lirinë dhe të drejtën e kombeve për mëvetësi dhe pavarësi, e në anën tjetër paguanin në shuma marrëvendëse dhe pa kushte për shtetet të cilat shtypnin pikërisht ato vlera për të cilat Amerika fliste. Shtypnin vlerat e popujve që po luftonin për liri. Në këtë laborator që shpërtheu me imazhe të gjalla, u formuan një ndërgjegje ta quaj digjitale, një vetdije që nuk pranon median e as nuk pret shpjegimet zyrtare për t'ju besuar nëse janë të vërteta apo mbi të vërteta. Të rinjt amerikan nuk po i konsumojnë lajmet. Ata po i përjetojnë nga afër lajmet të cilat po ndodhin brenda dhe jashtë Amerikës. E natyrisht duke gjykuar rrëfimin politik përmes imazheve vizuale që ata po i shohin me sytë e tyre dhe po i përjetojnë nën lëkurat e tyre.